Artistja Valentina Bonici ekspozon vepra që ka realizuar në Shqipëri gjatë dy viteve të fundit. Ajo ka zgjedhur që të bëjë pjesë reflektimit të saj se linë e kryeministrisë që është ndërtuar gjatë pushtimit fashist dhe qytetin e Kamzës, periferinë e kryeqytetit, e ndërtuar nga imigrant, veçmas nga veriu i vendit pas rënjes së komunizmit. Artistja italiane na shpjegon arsyet se pse veprat e saj i sjell në titullin Gjendja tranzitore e historive të mundshme. Gjendja tranzitore e historive të mundshme është një ekspozitë që përmbledh esencën e kërkimit tim artistik në Shqipëri gjatë dy viteve të fundit. Pyetjet të cilave u përgjigjen punët e mia në ekspozitë janë: si ekzistojmë në ligj dhe çfarë do të tregojmë në fund? Ngjarjet në filmin Homazh për Kafkën zhvillohen në qendrën për hapje dhe dialog, një qendër që na afron më shumë me publikun dhe institucionet qeveritare. Bonici këtë proces e quajnë kafkian. Të qëndrosh, të vëzhgosh raportin që kemi të gjithë me ligjin, por veçanërisht nga brendësia e Pallatit të Kryeministrisë, që në këtë rast është Kryeministria e Shqipërisë, që ka afruar qendrën për hapje dhe dialog, duke lënë derën hapur kujdo që të hyjë. Eksperienca për të qenë brenda kësaj godine çdo ditë është kafkiane, mund të thuhet. Për raportin e shqiptarëve me ligjin gjatë këtyre dy viteve, artistja mendon se vjen më së miri nëpërmjet aktivistëve të rinj nga Kamza. Le të themi se këtë e kam perceptuar në mënyrë më pjesëmarrëse dhe bashkëpunuese me një grup aktivistësh të rinj nga qyteti Kamzës, që quhen ata. Ky program kishte në fokus zhvillimin e disa veprimeve në ambiente publike që do të na bënin të perceptonim në mënyrë më poetike hapësirën në të cilën jetojmë gjatë jetës sonë të përditshme, si dhe raportin tonë me ligjin. Ngjarjet në veprën forumi i tyre zhvillohen në një hapësirë publike, aty ku diskutohen çështjet kryesore, politike, sociale, tregtare dhe kulturore të qytetit. Ekspozita Gjendja tranzitore e historive të mundshme do të qëndrojë hapur në Galerinë Zeta deri në datë 22 mars.